Do duhet që ta mbyllin gjithë të proces brenda 6 muajorit të 2026-s. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi kërkon nga partitë politike që në 6 muajorin e parë të 2026-s të dalin me një produkt konkret nga komisionet e posaçme për reformën zgjedhore dhe ato territoriale nëse do të duan që ndryshimet të implementohen në zgjedhjet e ardhshme, por a ka pritshmëri tek një rezultat nga këto dy komisione? Çfarë ka ndodhur deri tani nuk është se të jep shumë optimizëm. Në një intervistë për Ora News, kryekomisioneri Celibashi sqaroi qëndrimet për debatin politik që pason procesin e parlamentareve të 11 majit, ku Partia Socialiste në drejtimin e Edi Ramës mori mandatin e 4, ndërsa PD në opozit e cilëson fars. Duket jo logjike që ta vendosësh në diskutim integritetin e atij procesi. Votimi brenda vendit vijon të mbetet sfidë krahasuar me shpejtësinë që vendet si Kosova kanë në nxjerrjen e rezultateve. E faji këtu sërish mbetet te politika. Do duhet të ndryshojmë ligjin. Nëse pranojmë që edhe në Shqipëri numërimi i fletëve të votimit të bëhet në qendrat e votimit. Se di, është dhe kjo një nga ato çështje të cilat ne kemi përfshirë në listën e çështjeve që do duhet të nënshtrohen diskutimit dhe debatit kuadër të reformës zgjedhore. Unë mendoj që ka ardhur koha që ne të rikthehemi tek numërimi i fletëve të votimit në qendrën e votimit. Nëse ka element të cilët do duhet të shtojmë për të na garantuar integritetin e këtij procesi, hajde ta mendojmë dhe hajde të shtojmë ato. Edhe pse e mbyllur me sukses, duket se vota e diasporës do e ndjek edhe në 2026-ën. Pagesa e kryer ndaj operatorit postar nuk është e dakordësuar për çka do të sjellë edhe një betejë ligjore. Kanë pretenduar që KQZ do duhet të paguante gjithë vlerën totale prej rreth 9.2 milion eurosh. Ne kemi paguar rreth 2.1 më pak, se i bie 2.3 më pak. Me siguri që ky do të jetë një proces ligjor tash, do të kalojë në instanca të gjyqësore për të shqyrtuar. Teksa fundi i mandatit është afër, Celibashi ende nuk ka një përgjigje të prerë nëse do të rikandidojë. Do duhet të prisni për përgjigje definitive për këtë pyetje, edhe ca kohë. Teksa fokusi mbetet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Celibashi mohon mundësinë e zgjedhjes në krye të shtetit. I sinqert 100% kur them që fokusi është tek KQZ-ja dhe përmirësimi i performancës së këtij institucioni. Nuk kam asnjë projekt tjetër, nuk kam asnjë plan tjetër dhe nuk kam asnjë ambicie tjetër.